Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Sot do të lexojmë një pjesë nga libri Në poshtja e djallit, unë dhe bashorti im Avni Thaçi. Libri u hap tek njërë nga 6 friksimet të cilat i përmend Napoleon Hill, dhe e cila është një friksim që ne e mbartim me vete, dhe me të vërtet është një nga trishtimet nga të cilët ne bëjmë jetën tonë mjerim. Ajo është frika nga vdekja. Le të shohim se si frikën nga vdekja, tek librin Poshtja e djallit, Napoleon Hill e shfaq. Tani, unë do të bëj pyetje, ndërsa Avniu do të përgjigjet në emër të djallit. Okej? Pse frika nga vdekja është arma jote më e mirë? Sepse në bazë të vetë natyrës së ligjeve të universit, askush nuk mund të provojë çfarë ndodh pas vdekjes. Pasiguria i frikson njerëzit deri në palët. Njerëzit që ja dorëzojnë mendjen e tyre frikës, përtojnë të përdorin ato dhe fillojnë të enden. Përfundimisht, ata enden në vorbullën e ritmit hipnotik, nga i cili asnjëherë nuk mund të ikin. Atëherë për ty nuk janë pengesë se çfarë mendojnë ose thonë krerët fetar kur flasin për vdekje? Jo. Nëse kishat do të ndalonin së foluri për mua, interesat e mi do të hasnin në pengesat të mëdha. Çdo sulmi bërë ndaj meje gjallë frikë në mendjen e të gjithë atyre që ndikohen nga kisha. Ju e dini që kundërshtari im mban njerëzit largë endjes, duke bërë që ata të mos largohen nga ai. Përderisa ti e pranon se kishat të ndihmojnë, në vend se të pengojnë në kauzën tënde, më trego pak, çfarë të bën ty të shqetësohesh? E vetmja brengë imja është se mos ndonjë ditë një mendimtar real mund të vijë në tokë. Çfarë do të ndodhë nëse paraqitet një mendimtar? Ju po më pyesni se çfarë do të ndodhë. Atëherë, që të regoj se çfarë ndodhë. Njerëzit do të mësonin të vërtetën më të madhe në të gjitha kohrat. Kohën që ata e harxhuan duke u friksuar nga dikush dhe nëse kthehet në anën të kundërt, do t'i bënda ata të mernin nga bota materiale gjithë shka që duan dhe t'i shpëtonte nga unë pas vdekjes. A nuk është për të shqetsuar ky fakt? Do me thonë, në këtu djalli thotë kohën që njerëzit e harxojnë duke u friksuar nga dikush, nëse kthehen në anë të kundërt, do t'i bënda ata të mernin nga bota materiale gjithë shka që duan dhe do t'i shpëtonte nga unë pas vdekjes. Tani, çfarë mban këtë mendimtar larg që të mos paraqitet në tokë? Frika nga kritika. Juve mund të ju interesoj që ta dini se frika nga kritika është e vetmja armë efektive që kam, me të cilën unë ju rëmbej juve. Nëse ju s'do të kishi frikë ta publikonit këtë rrëfim timin, unë do të humbja mbretërim time në botë. Po nëse do të habisja dhe do t'a botoja, sa kohë do të duhet që ti t'a humbasësh mbretërinë tënde? Mjafton vetëm një gjeneratë, që fëmijët e sotëm të rriten dhe t'a kuptojnë. Të rriturit si merë do të më nga unë. I kam kyçur në një vend të sigurt. Por nëse do të publikoje këtë rrëfim, ju do të mbanit largë nga kontrolli atyre që ende nuk kanë lindur dhe atyre që ende nuk kanë arritur në moshën e pjekurisë. Ju nuk do të guxonit ta publikonit këtë libër për shkak të drejtuesve fetar, pasi ata do t'ju kryqëzojnë. Unë mendoj se dënimet e pamëshirshme dhe kryqëzimet u zhduken para 2000 viteve. Nuk e kam fjalën për kryqëzimin fizik në kryq, por për atë social dhe financial. Të ardhurat e tua do të paksohen dhe ti do të bëhesh një fenomen social. Drejtuesit fetar dhe ndjekësit e tyre
do të të trajtojnë me përbuzje. Oh, supozo se mua më duhet të zgjedh duke hedhur short. Dhe si pas shortit që më bije, unë zgjedh disa që pretendojnë se përdorin mendjen e tyre në vend të frikës. Disa që nuk i përkasin masës, pra ati 98% që ti pretendon se i kenë në kontrol. Nëse keni kuraj të mjaftueshme për ta bërë këtë, ju do të forconit stilin tim. Tani dua të lexoj një koment nga Sharon Letcher, e cila ka komentuar këtë libër. Kur e lexova këtë, një drithrim më përshkoi shtyllën kurrizore, sepse rrethanat e realitetit të asaj kohë nuk e lejuan këtë dorëshkrim të publikohet. Ajo shkrua në vitin 1938 dhe u publikua në vitin 2011 pas vdekjes së Hillit. Publikimi u vonua dhe shkaku që gruaja e tij. Ajo kishte frikë nga kritika që do të merrte ky dorëshkrim nga drejtuesit fetar, drejtuesit e shtetit dhe të ligjit, drejtuesit e shkollave e tjerë. Ose kjo ishte një punë e vetë djalit. Dhe tani, familja dhe fondacioni kanë vendosur se është koha për të shpërndar këtë dorëshkrim në mbar botën. A duhet të marim parasysh menxhurinë e Hillit për të zbuluar veten ton tjetër, të marim në dorë kontrollin e mendjes son dhe të rigjejmë fatin ton? Tani, një pyetje tjetër. Pse në nuk u a lë shkencëtarve të merren me pretendimet? Apo nuk i do ato? Oh, po. Unë i dua shumë të gjithë njerëzit, por shkencëtarët e vërtet janë larg meje, ndaj nuk mund t'i kap. Pse? Sepse ata mendojnë për veten dhe shpenzojnë kohën e tyre duke studiuar ligjet natyrore. Ata merren me shkakun dhe pasojnë, merren me faktet. Por ju mos gaboni të besoni atyre. Më besoni sepse shkencëtarët nuk kanë fe. Ata kanë një besim shumë të përcaktuar. Cili është besimi tyre? Besimi së vërtetës, besimi i ligjit natyror. Nëse bota do të prodhonte ndonjëherë një mendimtar të aftë, që do t'i kuptonte sekretet e jetës dhe vdekjes që janë të groposura thellë, ju duhet të dini se në këtë çast përgjegjëse për katastrofën do të jetë vetë shkenca. Katastrofe kujt? Timen, sigurisht. Leti shkthehemi subjektit të ritmit hipnotik. Doa të di më shumë për të. Ai është një parim, përmes të cilit njerëzit mund të hipnotizojnë njëri tjetrin? Po, është e njëjta gjë. Unë sapo ju a thash këtë. Pse i përsëritni këto pyetje? Ky është një zakon i vjetër i madhëria juaj. Sa për sqarim, unë të detyroj të apërsëritë shumë deklaratën tënde. Për shkak të theksimit, unë po mundohem të vërej nëse ti po gënjen. Mos ju shmang çështjes. Kthehu te ritmi hipnotik dhe më trego diçka që di për të. A jam unë viktimë e ti? Tani për tani nuk jeni. Por edhe ju për pak kohë do të bini në rrjetën time. Ju u endët drejt vorbulës së ritmit hipnotik, derisa zbuluat si të më detironi të bëj këtë rëfim. Këtu humba kontrolin bi ju. Sa interesante. Ti nuk po mundohesh të më rimarësh me anë të lajkave, apo jo? Ky do të ishte karemi më i mirë që mund të ofroja. Është karemi më i mirë që unë përdora në mënyrë efikase të ju. Para se të hiqni të orën nga unë. Me qëfar më mashtruat mua? Me shumë gjëra. Kryesora me styrë është seksi dhe dëshira për vetë shprehje. Qëfar efekti kanë karemat e tumbi mua? Ata shkaktuan ata. Që ju të neglizhoni synimin tuaj kryesor në jetë dhe të filoni të endeni. E ishte kjo ajo që më bëri mua të bia në karemin tënd? Kjo ishte. Po unë jam rikthyer në rrugën e dur dhe tani ti nuk mund të më kapësh, apo jo? Po, përkohësisht nuk ju kap dot dhe nuk jeni duke u endur. Çfar ndodhi që ti e humbe ndikimin tënd mbi mua dhe si më çlirove nga shprehja e endjes? Përgjigja mund të poshtroj ty. A do të dëgjosh? Vazhdo dhe ma trego, madhëria juaj. Dua të di
se sa mund të duroj të vërtetën. Kur gjete dashurinë e madhe, gruan që zgjove, mua më dështoj kurthi që të ngrita. Pra do të më akuzosh mua si të fshehur në fustanin e një grua, ja apo jo? Jo, fshehje. Zdo të thoshe këtë gjë. Te gruaja juaj, ju gjetet një mbështetje të fort dhe një mendje të bukur. Tani unë duat të ndërpres pak leximin e librit dhe duat të rikthehem asaj që është mesmeje dhe avniut. Do me thamë, në qoftë se djalli përshkoj edhe jetën tonë dhe për pak sa edhe ne humbëm gjithë shka që kishim krijuar, ne shpëtuam vetëm nga kjo veti, e mastermendjes mesmeje dhe avniut. Kjo në shpëtoj. Ishte dashuria e madhe e cila është mesin ton dhe që në shpëtoj. Nga endja të cilën e thurë djalli në gjdo sekund të jetëson. A i mundohet që të na vendos në rjetin e ti. A ke të komentosh diçka, avni, për këtë? Nëse dashuria është mbështetur te Zoti, kush mund të na dalë përpara? Atëherë, kjo s'ka të bëjë me fustanin e një gruaje. Vazhdojmë me leximin e librit. Jo, por mendja e saj po. Kur ti dhe gruaja jote filluat të kombinonit mendjet tuaja, çdo ditë përmes shprehjes së mendjes kryesore, ju preket fuqinë sekrete. Me anë të secilës ju më detyruat të rrëfehen. Do më thëmë këtu do të thotë Napoleon Hill se sa e fuqishme është kur dy mendje bën një mendje? Eksaktësisht. A është e vërtet kjo, apo mundohani të më mashtroni për sëri? Do të të mashtroja, po të ishe vetëm, por nuk mund të të mashtroj dot përderisa po përdor mendjen e gruas sate. Tani dua të cek diçka të rëndësishme, po filloj të kuptoj pasazhin e shkruar në Bibël që thot në mënyrë substanciale. Kur dy mendje ose më shumë mendje takohen bashkë për të kërkuar diçka në emrin tim, kjo duhet të plotësohet. Është e vërtet? Sepse pasaj këto dy mendje janë më të mira se një. Jo vetëm që është e vërtet, por është e nevojshme para se dikush të kontaktoj magazinin e madhe të inteligjencës së pafundme. Ku janë të ruajtura të gjithë që janë, gjithë çka qenë dhe gjithë çka që mund të jetë. A ekziston një magazin e tillë? Nëse s'do të ishte, ti s'do të mundje të më poshtroje me këtë rrëfim për çmues. A s'është rrezikshme t'i japësh këto informacione botës? Sigurisht është rrezikshme. Nëse do të isha në vendin tënd, s'do ta publikoja. Le të kthehemi tani tek teknikat, me anë të cilave ju mbërtheni viktimat e juaja. Me shprehjen e endjes, cili është hapi i parë që një endës duhet të ndërmarrë për të kthyer, për të thyer shprehin? Çfarë duhet të bëj unë që ta thej shprehin e endjes? Mjafton dëshira e zjartë për ta thyer. Dëshira e zjartë? Ju sigurisht e dini se asnjëri s'mund të hipnotizohet nga një person tjetër pa vullnetin e tij për të hipnotizuar. Domethënë, çfarë do të thuash ti se të gjithë politikanët që dalin në lajme dhe ne që i dëgjojmë non-stop, ato na hipnotizojnë neve? Ato përdorin hipnozën dhe autosugjerimin? Ata përdorin sugjerimin dhe hipnozën? Këtë do të thuash ti? Unë nuk dua të them. Pyete veten tënde. Vullneti mund të supozohet si një formë e indiferencës drejt jetës. Por gjithashtu, dhe si mungesë ambicie, frike, mungesë një qëllimi përfundimtar, e shumë format të tjera. Natyra nuk ka nevojë për miratim. Me qëllim që të vendos personin në ritmin hipnotik, ka nevojë vetëm ta gjejë atë për ta mbrojtur dhe në momentin kur ai ka neglizhuar, ta përdor mendjen e tij. Mbaj mend këtë. Çfarëdo që ke ose e përdore ose hidhetej
të gjitha përpjekjet për të thyer shprehin e Endis duhet të bëhen para se natyra ta bëj këtë shprehi të përhershme përmes ritmit hipnotik. Me sa kuptoj, ritmi hipnotik është një ligj natyror, përmes të cilit natyra fikson dridhjet e të gjithë mjediseve. A është e vërtet kjo? Po. Natyra përdor ritmin hipnotik që ta bëj mendimin bizotrues të njeriu dhe shprehi të mendimit të përhershme. Prandaj varfëria është smundje. Natyra e bën të tillë. Duke u frikësuar, ato përmes shprehjes së mendimit për të gjithë ata që e pranojnë varfërin si një rrethant të pashmangshme. Përmes të njëjtit ligj ritmit hipnotik, natyra gjithashtu frikson mendime pozitive, të përhershme, të pasurisë dhe prosperitetit. Nështë a ju do të kuptoni më mirë parimin e ritmit hipnotik. Nëse unë ju them se natyra është ajo që fikson të gjitha shprehit e përhershme, qofshin ato mendore ose fizike. Nëse mendja juaj ka frikë nga varfëria, ajo do të tërhiqet vetëm nga varfëria. Nëse mendja juaj kërkon pasurinë dhe e pret atë, ajo do të tërheq atë drejt vetes. Kjo është një akordim me ligjet e pandryshueshme të natyrës. Prit pak, vetëm diçka. Dua tani ligjin hipnotik ta përshtat me aktualitetin në Kosovë, Avni. Si thua ti, a thua mund të jetë vërtet se reklama që bëri IPCO në Kosovë, të gjithë po dalin. I bëri që 200.000 shqiptarë të ri të dalin nga Kosova. A ka kjo të bëjë diçka me atë që flet djalli në këtë rast? Neve e biseduar me shokun to, që e kishte të freskët këtë mendim, dhe që si opinion zë vend. A thua nëse nga fillon kush valla është të paguar kjo reklam? Unë mendoj se reklama është bërë vetëm si një reklam, duke menduar se reklama do të zë vend që ti heq njerëzit nga një kompani tjetër të sel tek kompani e vetë, pa përmendur kompani. Por ja që kur ritmi hipnotik mori kontrolin, atëherë humbën kontrolën njerëzit. Të gjithë po dalin, një autobus shkoj, aha, ata dolën. Dole dhe një tjetër autobus. Edhe pastaj të gjithë dulën. Duke e ditur se këto që kontrollojnë botën dhe këto që na kontrollojnë neve përdorin ritmin hipnotik. A nuk mendojnë se ka diçka më të thellë tek ajo reklam? Sepse njëjta gjë po ndodhte, njëjta gjë si që ndodhte në reklam, ndodhte edhe në jetën e përditshme dhe shumë njerëz filluan të dalin nga Kosova. Unë nuk jam kaq i mençur. Okej. Hill së pari shkroi për ligjin e tërheqjes në mars të vitit 1919, në gazetën e ti Regula e Artë. Në dekadën e fundit, ky ligj i pandryshueshëm është popularizuar shumë në çdo vend të botës, falë suksesit të jashtëzakonshëm të librit dhe filmit Sekreti. Ai që shkroi në Bibël fjalin, çfarë të mbjellësh, do të korrësh, a kishte për këtë ligj të natyrës fjalën? Padyshim. Kjo sentencë është e vërtet. Ju mund të shikoni zbatimin e saj në të gjitha marrëdhëniet ndërnjerëzore. Kjo është arsyeja pse njeriu që përqafon shprehinë e Endjes gjatë jetës duhet të pranojë çfarë do që i del përpara. A është e saktë kjo? Absolutisht e saktë. Jeta i paguan endacakut çmimin e tij, sipas kushteve të saj. Kurse jo endacakët bëjnë që jeta të paguaj sipas kushteve të tyre.
A lidhen çështjet e moralit me ato çfarë njeriu merr nga jeta? Po. Për arsyen e vetme se morali i një njeriu ndikohet shumë nga mendimet e tij. Asnjëri s'mund të marr nga vetja. Vetëm të mirë. Nëse të intereson të dish këtë gjë. O mure, a mure të dhe Sabiti, i shdojnë. Po, edhe familje doktorit edhe që pas. Bile, edhe dhuratë e ka ndonë kërë shku atje. Bala, po. Liria i kishë marë burin e fmit e krejtë kam letë kishë ndarë. Shuj se pas kam kështu, edhe ashtu su patën bora hapë kur. Po, krejt kanë me dojnë. Dilë dhe ti njivë, këtë merë, 1 minuta, SMS apo megabajt falas, dhe fojnë për vetëm 7 cent në minutë me valja dhe zimo pajnë. Dilë njivë, e fojnë shtirë. Krejt kanë me dojnë. A nuk është kjo trishtu e samni? Krejt kanë me këthiju, në thënë. Kur ta lexojnë librin poshtë djalit. Në momentin që vdesohen njerëzit kthehen. Okej, kjo është e mrekullueshme. Është e mrekullueshme që kemi në duar këtë libër kaq të mirë. Jo, mendoj se jo, e kuptoj se çfarë do të thuash. Ne jemi të gjithë aty ku jemi dhe çfarë jemi për shkak të arsyeve të veprave tona, apo jo? Jo, tamam ashtu. Ju jeni aty ku jeni dhe çfarë jeni për shkak të mendimeve dhe veprave tuaja. Mendimave dhe veprave tona. Pra, a s'ka realitet të tillë si fati, apo jo? Absolutisht, ja. Rrethanat, të cilat njerëzit nuk i kuptojnë, i futin në kategorinë e fatit. Pas çdo realiteti fshihet shkaku. Shpesh shkaku largohet nga efekti që rrethanat të sqarohen, vetëm duke u mbështetur te fati. Natyra nuk njeh një liq të tillë si fat. Është një hipotezë e prodhuar nga njeriu me të cilën ai sqaron gjërat që nuk i kupton. Termi fat dhe mrekulli janë motra binjake. Asnjë nga këto s'ka ndonjë ekzistencë reale, përveç se në imagjinatën e njeriu. Të dyja përdoren për të sqaruar atë që njerëzit nuk e kuptojnë. Mbaj mend këtë. Çdo gjë që ekziston realisht ka dhe gjurmë, prova. Ruaje këtë të vërtetë në mendjen tënde dhe do të bëhesh një mendimtar i shquar. Cila është më e rëndësishme, mendimi i njeriut apo vepra e tij? Të gjithë veprat rrjedhin nga mendimet. S'mund të ketë vepra nëse ato së pari nuk kanë qenë modele të mendimeve. Për më shumë, të gjitha mendimet kanë prirje të vishen me homologën e tyre fizike. Vepra, mendimet mbizotruese të njeriut, janë ato që ai i përzien me emocionet, dëshirat, shpresën, besimin, frikën, urrejtjen, lakmin, entuziazmin. Këto mendime jo vetëm që kanë prirjen të vishen me ekuivalentin e tyre fizik, por dhe janë të detyruara të veprojnë ashtu. Kjo më shtyn të të nëcisë të më tregosh më shumë për vetën, përveç mendjes së njerëzve. A ke ndonjë vend banim tjetër, apo vend tjetër ku vepron? Unë veproj ku ka diçka që mund të kontrolloj dhe përshtat si pas intereseve të mi. Ashtu si që tregova, unë jam pjesa negative e elektronit të materjes. Unë jam rrufesh për thyese. Unë jam dhimbja e sëmundjeve dhe e vuajtjeve fizike. Unë jam një general i padukshëm lufte. Rënqefse. Unë jam ndërmjetësi i panjohur mes varfërisë dhe urisë. Wow. Unë jam ekzistuesi i jashtëzakonshëm i vdekjes. Ekzekutuesi. Unë jam frymzuesi i lakmisë rënqefse. Unë jam krijuesi i xhelozisë, zilis, krijuesi i xhelozisë. Prandaj Napoleon Hill e përmend faktin se në qoftë se një person ka xhelozi të tepruar për bashkëshortin ose bashkëshortën, do të shkojë dhe të kontrollohet te mjeku.
Sepse... Unë jam nxitë si frikës. Ti ai që i bën të gjithë. Unë jam gjeniu, i cili shëndron arritjet e njeriut në instrumente të vdekjes. Unë jam shkatruesi i harmonisë të gjitha mënyrat e mundshme në marrëdhënie njerëzore. Unë jam antiteza e drejtësisë. Unë jam forca lëvizëse e gjithë moralitetit. Yeah. Unë jam ngërshi i gjithë të mirave. Unë jam ankthi, pezullimi, bestytnia dhe marrëzhia. Unë jam shkatruesi i shpresës dhe besimit. Unë jam frimzuesi i fashëthëmëve shkatruese dhe skandaleve. Unë jam shkurajuesi i mendimit të lirë dhe të pavarur. Shkurtimisht, unë jam krijuesi i të gjitha formave të mjerimit njerëzor. Shtytësi i shkurajimit dhe zhgënjimit. Do me thonë tani duhet të flasë në emrin tim, si mimos. Do me thonë ti më shkurajosh mua. Ty mua më detyron që nga njëherë të mos kem guximin dhe kurajon të vazhdoj drejt qëllimit tim, i cili qëllim është të ju ndihmoj sa më shumë njerëz të arrijnë qëllimin e tyre. Absolutisht po. Pse të pengoj unë? Dhe pse s'më le të qetë? Unë këtë e quaj një përfundim të besueshëm. Depresioni botror shkatroi çdo shprehi të njerëzve dhe shpërndau anëkënd në të gjitha drejtimet, burimet e mundësive. Alibia me të cilën sot mund të shpjegohet pozita e padëshirueshme e endacakëve, është britma e tyre se bota nuk ka më mundësi të tjera për ta. Jo, endacakët nuk presin që mundësia të vi vetë në prehër, por shkojnë drejtë sa. Ata krijojnë mundësi që t'ju përshtaten dëshirave të tyre dhe kërkesave që kanë për jetën. Tani Hilli flet këtu për mundësitë e mëdha që dolën gjatë depresionit të madh dhe pasurinë që u krijuan nga ata që i kapën ato mundësi. Unë besoj se Hilli do të thoshte të njëjtën gjë edhe në ditët e sotme. Sot ekzistojnë shumë mundësi për shkak të trazirave ekonomike. Ju do të kapni një dhe do ta krijoni mundësinë tuaj, e cila do t'ju përshtatet dëshirave të juaja dhe kërkesave që keni për jetën. A janë ju ndaj sakët aq të mençur sa të shmangin ndikimin e ritmit hipnotik? Asnjëri nuk është aq i mençur që t'i shpëtoj ndikimit të ritmit hipnotik. A mundet dikush t'i shmanget lehtësisht ndikimit të ligjit të gravitetit? Ligji i ritmit hipnotik fikson në mënyrë të përhershme mendimet mbizotruese të njerëzve, qofshin ata endës ose jo endës. Nuk ka arsye se pse një jo endacak do të donte të shmangte ritmin hipnotik, sepse ai ligj është i favorshëm për të. A i ndihmon që t'i shëndëroj qëllimet, planet dhe synimet e ti në gjëra reale. I fikson shprehit e ti në mendime dhe i bën ato të përhershme. Vetëm një ndacak do të donte të shmangte ndikimin e ritmit hipnotik. Gjatë një pjesë të mirë të jetësime, si rritur, unë kam që një endës, si a do latë të largohem nga kjo vorbul e ritmit hipnotik? Ju, ende nuk jeni larguar. Pjesa më e madhe e mendimeve dhe e dëshirave të tua, derisa keni arritur moshën e pjekurisë, kanë qenë të mirë përcaktuara. Dëshirat e mirë përcaktuara të bëjnë të kuptosh potencialet e mendjes. Ju jeni endur falë mendimeve me një rëndësi shumë të vogël. Nuk jeni endur nga dëshirat e zjarta, përshka këse ju i shpëtuat endjes. Tani, po regjistroni këtë dokument i cili ju jep atë që mendimet tuaja mbizotruese kërkojnë nga jeta. Pse kundërshtari yt nuk e përdor ritmin hipnotik që t'i bëj të përhershme mendimet më të larta të personit dhe veprat fizike? Pse e lejon kundërshtari yt që ti ta përdorësh këtë forcë të jashtëzakonshme si një mënyrë për t'i gllaburuar njerëzit në rjetin e së keqes me anë të mendimeve dhe veprave të tyre? Pse kundërshtari yt nuk të mposh dhe nuk i lidh njerëzit me mendimet, të cilat do t'i largoni nga ndikimi yt? Ligjin e ritmit hipnotik mund të përdor kushdo.
unë e përdora ato në mënyrë më efikase se sa kundështarin, sepse unë i qoj njerëzit drejt atyre kurtheve të atila. Që ata të mendojnë si unë dhe i bëj të kryen veprat e mia. Me fjalë të tjera ti kontrollon njerëzit duke i bërë ata të mendojnë negativisht dhe të bëjnë veprat shkatruese që i kënaqin ato. Kështu apo jo? Po, kjo është ideja. Okej, tani shpresoj se mjaftonte për sot. Nga unë djali miru pafshi. Dhe kujdes nga i, sepse ai është në çdo birut të jetës suaj. Në çdo mendim i cili është negativ. Ai është kontributi i vetëm djalit. Unë do t'ju ndjek nga do që të shkoni. Por, mendohoni mirë. Por ne do të jemi... Para se të bëni diçka. Por ne do të jemi ata që do të ecim vetëm drejt së vërtetës. Dhe kur do të jemi në dritën e Zotit, nuk kemi sepse të friksohemi nga ti. Unë jam Mimoza Thaçi, ju dua dhe shihemi në sukses. Shpresoj ta merrni këtë libër, ta lexoni, ta studioni dhe ta aplikoni.